Edukimi muzikor I nxënësve dhe studentëve, duket se do të përfshihet rregullisht në aktivitetet e Universitetit Luç Gurakuqi në Shkodër. Kjo nisëm ka ardhur si rezultati bashkëpunimit të shoqatës kulturore artistike Prenkja Kova, Qendrës Kulturore Pjetër Gaci dhe Departamentit të Arteve të këtij universiteti. Për mundësinë e realizimit të këtij projekti, u zhvillua dhe aktiviteti I parë, ku është mirëpritur nga drejtuesit e këtij universiteti. Por duhet konceptuar se si do të realizohet në terrenin konkret. Unë shpresoj që këtë ketë të shpetet të gjithë aspektet, sepse vendet që ku du të kryohen këta janë tashma, e shqena kulturore Pjetër Gaci, ashtë I kërësish edhe Universiteti Luç Gurakuqi. Shoqata që ishte një iniciatore, tashma është ba pjesë integrale e këti projektit dhe shpresojmë që të shpeti të japim pamjen e duhun gjithë këti eventi të ri, kishë me thanë për edukimin e të rive në përmjet muzikës. Hapja, globalizmi dhe avancimi I teknologjisë e bëjnë të domosdoshëm edukimin muzikor, pasi kemi të bëjmë me vlera artistike që ndikojnë në formimin e njerëzit. Ndaj nuk është as pak e tepërt që universitetit të jetë pjesë e projekteve të tilla. Ne nuk pretendojmë që kryojmë artista të marrum, ne edukojmë në përmjet muzikës. Dhe kjo ide që ka qarkullu mjaft herë midis artistash, muzikantash, tashmë u ba në formë institucionale. Në përmjet një projekti që ne si Departamenti Arteve Parë në Universitetit Luç Gurakuqi e nërtum zbashkut me miqtan, pretendojmë që të përgatitin dy aspekte. Të vazhdoj një përgatitje e rregullt në formë në kurseve për të rritë dhe fëmijët, një kësisht pretendojmë që të përgatitim në kuadrë të cilë të jenë një gjendje për me baket përgatitje të këtë në fëmijëve. Nisur nga traditat e para muzikore që ka Shkodra, tradit shumë e larmishme për hirtë së vërtetës, realizimi një projekti të tillë jo vetëm që nuk është as pak I pamundur, po do të përbëjë edhe një përvoj pikë referimi për ruajtjen dhe pasurinë e identitetit ton muzikor. Format si mund të realizohet kjo janë të ndryshme, por e rëndësishme është që të nisë nga zbatimi.